أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Bazat الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمهullah أمر الله بالاجتماع في الدين والنهي عن التفرق فيه فبين الله هذا بيانا شافيا تفهمه العوام. Do thot, baza e dytë është se Allahu ka urdhëru për bashkim në fe dhe ka ndalu nga përçarja. Edhe këtë Allahu e ka sqaru, me sqarim të plot, do thot në Kur'an edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në sqarim të plot me të cilin e kupton secili njerëz. Do të thonë e kupton populli i thjeshtë, i pashkollum, është qëllimi. Pra qëllimi i pashkollum është i pashkollum në fe, edhe nëse nuk ka mësuar shumë fe, edhe nëse nuk di ku me di sa shumë, pra këto baza që i ka përmend këtu Shejkh Muhammed ibn Abdul Wahhabi janë qarta të cilat i kupton secili njeri. Do të thonë qoftë i shkollum, qoftë i pashkollum, përgjithësi, edhe qoftë çka është i edukuar në fe ose çka ka mësuar për fe, qoftë edhe që nuk di shumë për fe, këto baza të t'i kupton prej Kur'anit dhe Sunetit në mënyrën më të lehtë, sepse janë të sqaruar shumë. Ka baza e dytë është se Allahu ka urdhëruar për bashkim në fe, edhe ka ndaluar nga përçarja. Kjo thot Shejkh Salih, pra komentatorit, komentin e të cilit po e lexojmë, thot hafidhehuLlah, hadha al-asl mawjudun fi al-Quran. Do të thënë kjo bazë gjendet në Kur'an. Do të thënë shumë ajete, edhe i ka pru këtu disa ajete, mesin e tyre thot wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Do të thënë Allahu ka thënë, kapuni të gjithë për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Pra është ajet shumë i qartë. Kapuni të gjithë për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Pra këtu ka ndalesë të qartë për përçarjen. Edhe urdhri për bashkim është kapja për litarin e Allahut. Edhe është për litarin e Allahut ka shpjegim nga ulemat, nga djetarët, do thotë, që disa kanë thonë se është Islami, disa kanë thonë se është Kur'ani, disa kanë thonë se është Kur'ani dhe Suneti, disa kanë thonë se është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ose është Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po të gjitha e kanë të njëjtin kuptim. Pra ata dhe Kur'ani është Suneti, apo është Suneti, apo është Islami, do të thënë ka të njëjtin kuptim, sepse Kur'ani pa Sunetin nuk mundet marr vetëm Kur'ani e mulon Suneti. Edhe inshallah edhe këtë të sqarojmë më vonë në ndonjë prej derseve. Edhe gjithashtu kur thu Kur'ani ose Kur'ani dhe Suneti, ajo është Islami, nuk ka tjetër në Islam përveç këtij diellave. Po tjetrin ajet që ka përmend thot Allahu wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu. Mos u bani sikur ata që u përçan dhe u kundërshtuan, do të thonë se u grindën. Pra është qëllimi për çështjet e fesë. Tjetër ajet Allahu ka thënë inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Do të thonë ata të cilët e kanë përçarë fenë e tyre dhe janë bërë grupe, ose janë bërë parti, ti nuk ke lidhje me ta. Këtu Allahu e denoncon pejgamberin e tij, ose e pastron pejgamberin e tij, sallallahu alaihi wasallam, nga ata të cilët e kanë zakon, do të thonë të përçahen në fe. Pastaj thot inma amruhum ila Allah, dhe çështja e tyre i takon vetëm Allahut. Do thotë për shpërblimin dhe dënimin që meritojnë. Tjetër ajet Allahu ka thënë shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wala tatafarraqu fihi. Do thotë Allahu ja u ka bën ligj juve fen me të cilën e ka porosit Nuhin dhe atë që ta kena shpall ty,
dhe atë me të cilën e kemi porosit Ibrahimin, Musain dhe Isain. An aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi, do të thonë cila është ajo porosia, edhe ajo që Allah ja ka shpall Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, do të thonë që ta thoni fen me plotësisht dhe me përfikëri, edhe të mos përçaheni në ta, mos më përçaheni çështjet e fesë. Këtu, siç e shihni, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka përmend 5 pejgamber që janë ulul azmi, do të thonë të cilët kanë treguar ulemat kush janë ulul azm, këta janë përmend Nuhi edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pra, edhe Ibrahimi, Musa dhe Isa, alayhim salatu wassalam. Do të thotë muslimanët nuk e kanë të lejuar të përçahen në fe, por e kanë obligim që të jenë një umet kompakt, do të thonë i pa përçam, të jenë të bashkuar në tauhid. Se Allahu ka thënë inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Do të thonë ky është umeti juaj, umet i vetëm. Wa ana rabbukum fa'budun, dhe unë jam Zoti juaj, pra vetëm mua më adhuroni. Do të thonë Allahu e ka përmend umetin si të bashkuar, edhe ka përmend tauhidin. Pra ka përmend edhe tauhid rububie edhe uluhie këtu, se ka thënë wa ana rabbukum, unë jam Zoti juaj, fa'budun, pra vetëm mua më adhuroni. Dhe umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk i lejohet që të përçahet në akide, ose në ibadet, ose në normat e fesë. Do të thonë të ketë mendime ndryshme dhe drejtime ndryshme në këto çështje nuk lejohet për umetin, edhe nuk lejohet, do të thonë që ky grup thojë kjo çështje është halal, tjetri grup thojë kjo është haram, pa pas argument të prej shariatit. Kjo nuk është e lejuar. Edhe nuk ka dyshim se përçarja është natyra e njerëzve. Do thotë në natyrën e njerëzve është që të përçahen, siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, wala yazaluna mukhtalifin, do të ata do të vazhdojnë të jenë të përçarë, illa man rahima rabbuk. Do të përveç atyre të cilët i ka mëshiruar Zoti jot. Do thotë njerëzit të gjithë vazhdojnë të jenë përçarje, përveç atyre të cilëve Allahu ju ka dhënë mëshirë dhe bashkohen në hakun edhe në fenë e drejtë të Allahut. Mirë po, kjo përçarje, që është natyre njerëzve, largohet edhe çrënjoset. Mirë po vetëm në një mënyrë. Ajo është kthimi në librin e Allahut edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur, si thot Shejkh Salih, kur të kemi kundërshtim unë edhe ti, kur të kemi grindje për diçka, atëherë kemi obligim të kthehemi që ta kuptojmë gjykimin për atë grindje të libri Allahut edhe suneti të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Se Allahu na ka urdhëruar kështu në Kur'an edhe ka thënë fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Nëse grindeni në ndonjë çështje, nëse keni mosmarrëveshje për ndonjë çështje, atëherë kthehuni te Allahu dhe te i dërguari. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Nëse i besoni Allahut edhe ditës së gjykimit, ose nëse besoni në Allahun dhe në ditën e gjykimit. Kurse, thot Shejkh Salih, ata që thonë secili le të vazhdojë në mëdhëbin e tij, edhe secili le të vazhdojë në akiden e tij, edhe thonë se njerëzit janë të lirë të kenë mendime të veta, edhe njerëzit kërkojnë që të kenë liri të besimit, edhe liri të shprehurit, si thonë, kjo është batil, kjo është e pavërtetë, edhe është e kotë. Nuk ka bazë në islam. Edhe për këtë çështje ka ndalu Allahu subhanahu wa taala dhe ka thonë wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, të kapuni të gjithë për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Do thotë kjo fjalë është e kotë dhe vjen kundërshtim me Kur'anin. Pra ne kemi obligim që të jemi unik, do të thënë të përbashkët në atë se ku dohet me gjyku me çështjet tona për të cilat kemi mosmarrëveshje. Do të thënë kur sigur çka tham edhe në fillim, sigur çka thotë Shejkh Salih hafidhehuLlah, natyra e njerëzve është që
të kenë përçarje. Do të thonë nuk mundet të ketë njerëz që të kenë një mendje, apo. Mirë po, kur të kenë mosmarrveshje për diçka, duhet atë mosmarrveshje me e largu. Edhe si ku është ilaçi për mosmarrveshjen, është do të thënë që më kthy te libri i Allahut dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në çështjet më të vogla. Do të thënë edhe në çështjet e fikut, jo vetëm në çështjet e akides, por edhe në çështjet e fikut, kur ka mendime ndryshme, edhe kur ka grindje mes dy muslimanëve, duhet ato mi kthy te Kurani dhe suneti. Edhe atëherë duhet me shiku se ai mendim i cili ka argument, ai pranohet, kurse ai që nuk ka argument edhe shihet se është gabim, atëherë ai braktiset ai mendim. E jo se ka shumë njerëz që kanë mosmarrveshje edhe në fillim e pranojnë Kur'anin edhe Sunetin edhe thonë ta shohim se çka thot Kur'ani dhe Suneti, mirë po kur vjen argumenti, atëherë ai të cilit i pëlqen e pranon, kurse ai të cilit nuk i pëlqen nuk është në pajtim me atë çka ka thonë, atëherë gjen rrugdalje tjetër. Allahu subhanahu wa taala nuk na ka lënë neve kohë që ne të kemi kundërshtime dhe mos me ditë se si me i zgjidh ato kundërshtime, edhe nuk na ka lënë të thënë që të përçahemi edhe mos mund të bashkohemi. Por na ka caktuar një peshore me të cilën ne dim, do të thënë me atë peshore kemi mundësi ta vlerësojmë se çka është e vërtetë edhe çka është gabim. Pra, Allahu në ka caktuar Kur'anin dhe Sunetin se ka thënë se rudduhu ila Allah, do të thënë ktheheni tek Allah, ktheheni atë çështje, atë grindje, ktheheni tek Allahu, që do të thotë te Kur'ani, te libri i Allahut. War Rasul edhe te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që do të thotë te Suneti i tij. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, do të thonë po late ju diçka që ju nëse kapeni për ta, nuk do të devijoni pas meje, do të thënë pas vdekjes time. Kitab Allahi wa sunnati, do të thënë librin e Allahut dhe sunetin tim. Këtë transmeton Imam Malikun Muwatta. Do thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka lënë diçka, edhe për neve në këtë kohë është sikur të jetë i pranishëm mesin tonë, sepse secilën çështje çka e kemi, mund ta kthejmë te suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse suneti është i pranishëm, do të thënë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë zhujt, janë shkruajtur në për libra, janë tubu, është treguar se çka është sahih dhe çka është daif, edhe është janë sqaruar, do të thënë dietarët i kanë shpjeguar, kështu që kuptimi i sunetit është sikur të jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mesin tonë. Prandaj Allahu na urdhëron që të kthehemi te Allahu edhe te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thënë te Kurani edhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe do të Allahu na i ka ruajt sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe përmes tij e kuptojmë, e njohim Allahun, edhe përmes tij e njohim të vërtetën edhe të pavërtetën. Kurse ai që nuk e do të vërtetën, edhe do që secili të mbetet në mëdhëbin drejtimin që e ka, ose në besimin që e ka, edhe thot bashkohemi në ato çështje në të cilat kemi pajtim, edhe të argjetojmë njëri tjetrin për çështjet për të cilat kemi dallim. Kjo nuk ka dyshim se kjo është fjalë e kotë, sikur që është qarën. Do të thonë, ka në kohën më të fundit, ka shumë njerëz që përkrajnë këtë fjalë që e ka thonë Hasan al-Banna, do të thonë në të stemi në filmet të fekme alehi, do të bashkohemi, të bashkëpunojmë në ato çështje të cilat kemi pajtim, kemi mendimet e njëjta, edhe të arsyejtojmë njëri tjetrin për çështjet për të cilat nuk kemi mendimet njëjta. E kjo nuk ka dyshim se është fjalë e kotë. Na e kemi obligim që për secilën çështje të kthehemi te Kurani dhe Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ato çështje për të cilat kemi mosmarrveshje, do të thonë nuk kemi pajtim, nuk kemi mendim të njëjtë, e kemi obligim me i shqyrtu te Kurani dhe Suneti.
jo me arsyetu njëri tjetrin. Domethënë nëse dikush thot kjo çështje është halal, edhe dikush tjetër është haram, nuk mund na me lënë këtë çështje edhe kush doje çka doje me marr. Po duhet me siku se çka thot argumenti prej Kur'anit dhe Sunetit. Edhe ajo që është ai mendim që është në pajtim me hakun, atë e marrim edhe punojmë sipas tij, kurse ai mendim çka është gabim, edhe që kundërshton hakun ose argumentin, atë e refuzojmë edhe e praktisim. Ky është obligim. Ky është obligim për umetin islam. Edhe nuk lejohet që umeti të mbetet në ikhtilaf, domethënë në mosmarrveshje. Disa njerëz që thresin për me mbet umeti i përçam, e përmendin një hadith. Gjoja se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ikhtilafu ummeti rahme. Domethënë kundërshtimi në umetin tim është mëshirë. Edhe kurse këtë hadith e kanë përmend disa dietarë në librat e haditheve mawdua, edhe Shejkh Albani rahimehuLlah ka përmend në librin e tij as-silsilatu ad-da'ifa, edhe ka thënë la asla lahu, domethënë nuk ka bazë. Ky hadith nuk ka bazë. Edhe ka thënë se muhaddithin, domethënë dietarët e hadithit janë mundu shumë me gjetë një sanad i hadithit, në zinxhir transmetimi, mirë po nuk kanë gjetë. Domethënë nuk gjendet kërkon sanad transmetimi. Pra ky hadith nuk ka bazë, do të thotë se është edhe më i dobët se sa hadithi mawdu ose i rëndësishëm. Kjo fjalë, të cilën e quajnë hadith, i kundërshton bazat e islamit. Sigur që të përmenëm ajetet e shumta që ndalojnë përçarjen, edhe ndalojnë kundërshtimin, edhe urdhrojnë përbashkim, nuk mundet ajo që Allahu ndalon të jetë mëshirë për umetin. Domethënë nuk mundet kur Allahu i ndalon nga përçarja, ajo përçarje të jetë mëshirë për ta, po është kundërt, ajo është dënim, sepse Allah ka thënë wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, domethënë mos u bëni sigur ata që janë përça dhe janë kundërshtu min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat, pasi që ju kanë ardhur argumentet. Domethënë pra këtu prap kuptohet te këtij ajeti se Allahu nuk ndalon që njerit ketë mendime të ndryshme. Domethënë dy njerëz nga umeti islam nuk është ndaluar që të kenë mendime të ndryshme. Mirë po, e ndaluar është që të vazhdojnë në atë kundërshtim edhe në atë përçarje, pasi që e shohin argumentin. Domethënë për çfarë Allahu ka ndaluar, duke thënë wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat. Domethënë mos u bëni sigur ata që u përçan dhe u kundërshtuan pasi që ju erdhën argumentet. Domethënë kur të vijë argumenti atëherë të gjithë kanë obligim me ndjek ata. Sepse gjithashtu nuk mundet të jetë përçarja mëshirë, masi që dihet se përçarja edhe kundërshtimi i largon zemrat, edhe i ndan njerëzit, edhe e copton umetin. E kur t'jenë kështu, atëherë nuk kanë fuqi umeti. Domethënë njëri prej shkaqeve kryesore dobësimit të umetit është sepse umeti është i përçam. Edhe nuk ka mundësi që njerëzit kur t'jenë të përçam ta ndihmojnë njëri tjetrin, edhe të solidarizohen me njëri tjetrin. Kur kanë, domethënë, zemra në drejtime të ndryshme. Domethënë ky person, ky ka besimin e tij në këtë drejtim, e aja ka në tjetrin drejtim, nuk ka mundësi që të ketë solidaritet mes tyre. E për çfarë si mundet të jetë kjo përçarje pra mëshirë, sipas kësaj fjale që pretendojnë se është hadith. Njerëzit ndihmojnë, kurse kur nuk janë të njëjtë, kur nuk janë unik, atëherë Allahu ka treguar se prej tyre largohet fuqia. Si ka thënë tëfshelu wa tadhhab rihukum. Domethënë mos u përçani se atëherë dobësoheni ose
humbi fuqin, dhe thot wa tadhhab rihukum, edhe ju largohet fuqia. Pra kur t'jen njerëzit të përçam përballë armikut, atëherë nuk kanë fuqi që ta përballojnë ata. E ata solidarizohen edhe ndihmohen mes vete kur t'jen të përbashkët edhe kur t'kapen për litarin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo është ajo që ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka thënë inna Allaha yarda lakum thalathan. Allahu është i kënaqur për ju me 3 gjëra. An ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, do të thonë që ta adhuroni vetëm ata dhe të mos i shoqëroni atij pastaj. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, edhe të kapeni të gjithë për litarin e Allahut dhe të mos përçaheni. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, edhe ta këshilloni dhe ta ndihmoni ata të cilin Allahu e ka bërë pushtetar juaj. Do të thënë me këto 3 gjëra Allahu është i kënaqur. Edhe qëllimi këtu është në fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, pra që të kapeni për litarin e Allahut dhe të mos përçaheni. E kjo kapje për litarin e Allahut dhe kthimi i secilës mosmarrveshje te Kur'ani dhe Suneti nuk është vetëm për çështjet që ndodhin grindjet që ndodhin mes njerëzve për çështje të pasurisë ose për çështje drejtave mes vetit që i kanë, por ajo që është edhe më e rëndësishme, se të më thonë këtu kjo është kjo pjesë e kthimit te Kur'ani dhe Suneti edhe për një çështje të pasurisë edhe për një çështje një drejte dunjas, kur kanë mosmarrveshje njerëzit duhet më kthite Kur'ani dhe Suneti për me zgjidh ata. Mirë po, ajo që është më e rëndësishme është që kur kanë mosmarrveshje në akide ose në fik, kthehen te Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe sigur çka tham, nuk është çudi që njerëzit kenë përçarje, sepse ajo është natyra e njerëzve, edhe sahabët kanë pas përçarje. Mirë po, te sahabët përçarja nuk ka mbet, nuk ka vazhdu. Do të thënë ata kur kanë pas për një çështje mendime ndryshme, shumë shpejt e kanë largu atë mosmarrveshje edhe janë bashku me një fjalë të vetme, do të thënë duke u bazuar në Kur'an dhe Sunet, siç ka ndodhur mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtu Shejkh Salih ka përmendur rastin me ata që kanë pas mendime të ndryshme për se kush do të bëhet halife mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, unë e përmendni edhe një çështje tjetër përpara kësaj. Atë moment kur ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e dini se shumica e sahabëve nuk e kanë besuar këtë lajm. Edhe kanë thonë se s'ka mundësi me vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Disa kanë thonë ka vdek, disa kanë thonë nuk ka vdek. Që Omeri radhiyallahu anhu është çu në xhami me shtatë dhe ka thonë kush thotë se ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja heki krijen. Kurse Abu Bekri radhiyallahu anhu ka thonë ka ardhur edhe ka thonë kush e ka adhuru Muhammedin, dijeni se Muhammedi ka vdekur. E kush e ka adhuru Allahun, dijeni se Allahu është i gjallë dhe nuk vdes. Edhe ka lexuar fjalën e Allahut, wa ma Muhammedun illa rasul, do të thënë nuk është Muhammedi asgjë tjetër përveç se pejgamber. Qad khalat min qablihi ar-rusul, do të thënë edhe përpara tij kanë kaluar pejgamberë të tjerë. Fa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, do të thënë nëse ai vdes ose vritet, a do të ktheheni ju në gjurmët e juaja të mëparshme, do të thënë në shirk. Edhe ky ka qenë argumenti çka e ka largu përçarjen. Atëherë krejt e kanë pranuar lajmin se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka vdekur. Gjithashtu, edhe mas kësaj kanë pas mendime ndryshme se kush duhet të bëhet halife. Mirë po, duke u bazuar në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka ka thënë përpara vdekjes edhe më herët gjatë jetës së tij dhe veprat që i ka bërë, janë pajtuar se Abu Bekri radhiyallahu anhu duhet të jetë halife. Pra edhe në rast të tjera kur i ka ndodhur edhe për çështje të fikut, ka mjaftuar që njëri prej sahabëve me tregu hadithin që e kanë dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe është kry mosmarrveshja, do të thënë ata janë bashkuar. E kështu duhet të jetë umeti islam. Edhe kthimi në Kur'an edhe në Sunet i largon urrëtiet edhe ato ëndjet njëri
s'ka I ka. Sepse askush nuk kundërshton, më thënë më kthy në Kur'an e Sunet. Nëse dikush mundohet mi bashku njerëzit të dëni njerë, për shembull filani e do filan hoxhën, edhe I thirr njerëzit për mu bashku, edhe me ndjek çat hoxh. Mirpo shumica, do të thënë, shumë njerëz tjerë nuk e dojnë atë hoxh, dojnë tjetër kanë. Edhe ose imamat e mëdhëbeve ose kështu, nëse njerëzit thonë se do të mu bashku umeti Islam, edhe me ndjek Ebu Hanifën, ata Malikit nuk do të pranojnë, se dojnë Imam Malikun mu ndjek. Edhe Hanbelit nuk dojnë Imam Malikun mu ndjek, po Ahmed ibn Hanbeli edhe tjerë, e qështu, do të thënë asnjëherë nuk ka, ose ata që thirrin mu bashku në parimet e Ikhwanul Musliminëve, ose në parimet e Xhemat Tabligh, ose në parimet e një grupi, ose në ato principe dhe rregulla që I ka caktuar një njerëz, asnjëherë nuk mundën me bashku umetin me to. Nëse të gjithë I thirrin, nëse të gjithë thirrin që të bashkohemi në pasimin e Kur'anit e Sunetit, atëherë kjo mundet me pas sukses, sepse ai që ka iman duhet me ndjek Kur'anin edhe Sunetin. Sepse Allahu do të thotë kjo është shenjë se dikush është besimtar I vërtet ose se ka besim, iman vërtet. Se Allahu ka thënë إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Fjala e besimtarve kur të thëriten që me tyre të gjikoj Allahu edhe I dërguari I tij, është që ata të thonë sami'na wa ata'na, do të thonë dëgjojmë dhe bindemi. Wa ulaika humul muflihun. E këta janë ata të shpëtuarit. Thotë Allahu do thotë, në të asë dikush besimtar, kur t'i thuhet të kthehemi të ndjekim Kur'anin dhe Sunetin, fjala e tij duhet me thanë, të thënë atë që e dëgjoj prej Kur'anit dhe Sunetit, bindet, nuk e kundërshtoj. Kurse munafikun, ata që I pretendojnë se janë besimtar, kurse në zemër kanë diçka tjetër, ata kur ta dëgjojnë fjalën e Allahut ose të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse është në pajtim me, nëse është në favor tim dhe ose është në pajtim me andjet e time, atëherë e pranojnë, nëse është në kundërshtim, e kundërshtojnë. E kjo është ajo që ka treguar Allahu në Kur'an për munafikët. Besimtarët të thotë nuk kanë të drejtë të mbeten të përçam ose të kenë mendime të ndryshme në asnjë rast, as në bazat e fesë, më thënë në akide, as në dekt ose në çështjet e fikut. Të gjitha mosmarrveshjet duhet të largohen me Kur'an dhe me Sunet. Mirë po në ndonjë rast, nëse nuk sqarohet ose nuk bëhet I qartë argumenti për njënën palë prej mujtehidinëve, prej ulemave, do të thënë të dy dietarët kanë mendime të forta, të bazuar në argumente të forta, edhe për atë kam nuk është argumenti më I fortë që më I dhon përparësi dikujt, atëherë muslimanët në përgjithësi e kanë të lejuar me ndjek njërin prej dietarëve, atëherë nuk ka pengesë. Edhe në këtë kuptim e kanë thënë dietarët fjalën la inkara fi masail al-ijtihad, do të thënë nuk ka qortim në çështjet e ijtihadit. Pra nëse ka dy mendime ndryshme, për shembull me ra me kam ose me ra me dur në sejdë, ka mendime ndryshme dhe argumentet janë të forta për të dy palët, ose siç është mbulimi I fytyrës, druas, gjithashtu, do të thënë mundet për dikan të jetë argumenti I njënës palë më I fortë, për dikan të jenë barabartë. Edhe masi janë këtu shumë të përafërt argumentet, atëherë duhet me pasu njënin prej dietarëve dhe këtu nuk ka problem, nuk duhet me qërtu tjetrin pse ka pasu këtë dietar e pse nuk e pason këtë diçka po do. A kur është argumenti I qartë, atëherë nuk ka, për shembull kur thot njëni pi ta shtuquetur dhe dietar se kamata është halal, kurse Allah I ka thënë wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama al-riba, do të thënë Allahu e ka leju tregtin edhe ka bërë haram kamatën. Atëherë nuk ka këtu s'ka më thonë
ati I takon mendimi se edhe ai është mujtahid. Do të thënë mundesh me pasuat, nuk mundesh. Ose ai që thotë se është muzika e lejume, gjithashtu nuk ka argument, edhe argumentet janë të shumta që tregojnë se është haram. E kështu me radhë, do të thënë ka ose kur kundërshtohen dy besimtar, dy musliman, se a është Allahu përmjarsh apo është kudo, apo si thonë e sharit, askund në realitet tje, se kur Shejkh rahimehuLlah kur I ka vetë, a është përpara, a është nalt, jo, a është poshtë, jo, a është përpara, jo, a është mas e kështu me radhë, atëherë Khalifja ka thënë lejtë se këta e pas kanë hupë Zotin, dhe më thënë, ashtu për bjesë e kërkun nuk është. Kurse Allahu ka thënë, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, dhe më thënë, I gjithë mëshirshmi që ndroi për një arsh. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thënë kjo është një ajet, ka edhe plot tjerë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pyet atë rebreshën ku është Allahu, ajo ka thënë qiell, ose nalt, do të thënë ka dhënë shenjë me dorë. Edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndiroje se ajo është besimtare. Do të thënë këto janë punë të qarta. Po hala më e rëndësishme nëse dikush thotë se bën me bot tavaf rreth varreve ose mu fal drejt varreve ose kështu me radhë, ose me lutë me kërku shefat për tyne, gjithashtu për këtë temë argumentet janë shumë qarta. Nuk ka aty se ka mendimet ndryshme, edhe secili e ka argumentin e vet. Nuk është, po argumentet janë të qarta për atë që ka urdhëruar Allahu dhe atë që ka ndaluar. E tham në ato çështje të cilat nuk është argumenti I qartë se përkra njënin mendim, siç është rasti me sahabët. Do të thënë këtu u zgjerum pak në këtë pikë, mirë po është me rëndësi sepse shumë njerëz shtin dyshime në këtë çështje. Sigur sahabët kur I ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të gjithë me fal namazin e ikindis të Beni Kurejva, do të thënë të fisi Beni Kurejva, edhe rrugës, kur është afru koha, do të thënë është afru mbarimi I kohës të qinis, disa sahabe kanë falë rrugës, sepse kanë thënë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas qëllim mu gut edhe me fali qinin të Beni Kurejva. E jo në çështë zënë e qinia rrugës me lënë me vanu prej kohës. Edhe e kanë falë, kurse të tjerë kanë thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë me fal vetëm te Beni Kurejva, nuk ka thënë me fal rrugës edhe kanë falë atje. Pra, I njëjti argument, fuqia e argumentit është e njëjtë për të dy palë, edhe për çfarë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ja ka mohu asnjë në palë dhe nuk e ka çertu asnjë në palë. Pra, po çështja ose qëllimi, do të thonë çka po folet këtu, që ka thënë Shejkh Muhammed ibn Vehhabi, është që muslimanët nuk duhet të kenë dallime në akiden e tyre, kjo pa asnjë përjashtim, por gjithashtu edhe në fik duhet në përgjithësi të jenë të njëjtë, sepse duhet me marr normat e ibadetit edhe normat e sjelljes e kështu me radhë, duhet me marr pe Kur'anit dhe Sunetit. Gjithashtu edhe në metodologjinë e thirrjes. Ajo është gjithashtu pjesë e akides, s'ka duhet më marrë vetëm prej Kur'anit edhe Sunetit, e jo prej përvojave të njerëzve ose prej qafirave, sigur, s'ka I marrin disa lëvizje që quhen islame. Mirë, mëtej, thotë Shejkh Muhammed ibn Vehhabi, وَنَهَانَا أَن نَكُونَ كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا قَبْلَنَا فَهَلَكُوا. Do thotë dhe na ka ndalu Allahu që të jemi sikur ata që janë përca dhe janë kundërshtu popujt para nesh, edhe janë shkatru. Do thotë janë shkatru sepse kanë metë në atë përçarjen e tyre. Sigur që ka thamë, do thotë përçarja ndodh, mirë po nuk duhet me vazhdu. Janë shkatru popujt e mëparshëm, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë shkatru për shkak se kanë pas përçarje edhe kanë vazhdu në atë përçarje. Do të thënë nuk I kanë bërë sebetet e bashkimit. Edhe derisa kanë luftu nërmjet veti dhe janë mitë nërmjet veti. Mirë po, gjithashtu edhe mos me ardhë puna deri te lufta nërmjet veti,
ai popull që është I përçamur me vetë nuk ka fuqi me mu ballafaqu me ndonjë armik. E Allahu ka thënë pra për me se do të më largu përçarja edhe më kthyte argumenti për Kur'anit dhe Sunetit, edhe mos më pas mos më met më diçka në zemrat e besimtarëve. Ka thënë Allahu, "Fela wa rabbika la yu'minun", do të thonë jo pas Zotin kanë ata nuk janë besimtarë, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, derisa ty të kenë gjykatës për çdo gjë, për çdo mosmarrëveshje mes tyre. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, edhe masi gjykosh mos të mbetet në zemër paknaqësi, wa yusallimu taslima, por të dorëzohen plotësisht. Do të thonë për çdo mosmarrëveshje me kthy atë çështje të Kur'anit dhe Sunetit, edhe mas gjykimit të Kur'anit dhe Sunetit, njeri duhet të dorëzohet plotësisht edhe mos më met në zemër paknaqësi, do të thonë prej gjykimit të Allahut ose pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Më të tjerë thot Shejkh Muhammed ibn Abdul rahimehuLlah, وذكر أنه أمر المسلمين بالاجتماع في الدين ونهاهم عن التفرق فيه. فإن الله كفرمان سيكا ودرو مسلمان që të bashkohen fe dhe I ka ndalu të përçahen në të. Siç ka thotë Shejkh Salih, si për shembull që ka thënë Allahu, "Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk." Do të thonë juve ja ka dhënë fe atë me të cilën e kemi porosit Nuhun, edhe atë që ta kemi shpallë ty, wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, edhe atë me të cilën kemi porosit Ibrahimin, Musain dhe Isain, an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi, do të thonë zbatojeni fen plotësisht dhe mos u përçani në ta. Do të thonë mos bëhet secili me grup të vetin edhe me fe të vetën, me besim të vetën ose me menhej të dallum nga ai që është në Kur'an dhe Sunet. Pastaj thot Shejkh Muhammed ibn Abdul ويزيده وضوحا ما وردت به السنة من العجب العجاب في ذلك. Thotë hala më shumë e qartëson këtë çështje, ajo që është përmend në Sunet, që është, do të thonë, sqarimi I çuditshëm. Pra, këto ajete që janë në Kur'an janë sqarim I plot, që e kupton secili. Mirë, po edhe më tepër e ka sqaruar edhe Suneti. Si për shembull ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Do të kush do të ketë jetë prej jush, do të shohë shumë kundërshtime. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي, do të thonë ju kapuni për sunetin tim, edhe sunetin e khalifëve të drejtë pas meje. Do thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka paralajmëruar dhe na ka treguar se do të ketë përçarje në këtë ummet. Mirë po, zgjidhja e asaj është që të kapemi për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është pra shumë e qartë. Mirë po thotë Shejkh Muhammed ibn Abdul rahimahullah, ثم صار الأمر إلى أن الافتراق في أصول الدين وفروعه هو العلم والفقه في الدين. Do thotë më vonë, pra masi Allahu e ka sqaruar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka sqaruar, edhe sahabët kanë hecë në këtë rrugë. Mirë po më vonë, është bërë çështja në këtë ummet, saqë të njerëzit është bërë përçarja dhe mendimet e ndryshme në bazat ose në degët e fesë, është dituria dhe fikhu në fe, ose kuptimi I fesë. Do të thonë mjerisht në gjeneratat e mëdhenshme në këtë ummet është bërë bindja se përçarja në bazat e fesë është dituri edhe fikh, edhe pse obligimi është e kundërta. Edhe deri sot njerëzit thonë se mendimet e ndryshme edhe dhënia e lirisë njerëzve edhe mos ngushtimi I çështjes, po mi lën lirisht me mendu edhe me pas çat menhet çka dojnë, kjo është dituri, edhe kjo është fikh. Kurse ne thojmë se
bashkimi në Kur'an dhe Sunet është obligim, edhe çajo është dituria dhe fik. Edhe disa thonë, subhanallah, se kundërshtimi i dietarëve ose kundërshtimi i muslimanëve në përgjithësi është sikur çka thonë se thonë që është mëshirë, sepse kur nëse një dietar thotë për një çështje se është haram, e tjetri e bën halal, atëherë mujnë muslimanët me zgjedh kanë dojnë. Atëherë këta njerëz kanë bë ligjvënës njerëzit. Thotë kur njerëzit thonë se është halal, atëherë po baka halal. E jo çka ka thënë Allahu, ose kur thonë njerëzit se është haram, atëherë bëhet haram. Kurse Kur'ani dhe Suneti na tregojnë se ai që i bën ligjet është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Edhe nuk ka të drejtë askush tjetër me tregu se çka është halal dhe haram përveç atij që thotë me fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse thotë Shejkh Muhammed ibn Abdul Vehhab, وصار الأمر بالاجتماع لا يقوله إلا زنديق أو مجنون. Kurse urdhrin për bashkim, tash bën që e thot vetëm një budall ose i dal për feje. Domthon masi kanë deviju kështu musliman, edhe llogaritin të ndryshimi ose dallimin mendime, edhe përçarja është mirë, është mëshirë, edhe është dituri, edhe është mençuri. Ai që i urdhron njerëzit që të bashkohen vetëm me ndjek Kur'anin dhe Sunetin, e llogaritin të çmendur, budall, ose llogaritin se ka dalë pi feje, ose thonë se po bë fe tre, sepse i urdhron njerëzit me ndjek Kur'anin dhe Sunetin, po bë fe tre, ose thonë se po bën fitnë, do të thonë i përçan njerëzit sepse i urdhron në bashku. Edhe thonë se ju nuk i respektoni dietarët, do të thonë i anulloni fjalët e dietarëve, mirë po kjo nuk është e vërtetë sepse ne i respektojmë fjalët e dietarëve, mirë po ato fjalë dietarëve i krahasojmë me argumentet e Kur'anit dhe Sunetit. Edhe ne nuk i urdhërojmë njerëzit që t'i pasojnë njerëzit, por ta pasojnë Kur'anin dhe Sunetin, sepse vetëm ajo është hak edhe ne dhe Allah nuk na ka urdhëruar me pasu filanin ose filanin, por na ka urdhëruar me pasu pejgamberin e tij. Edhe mirësia Allahut është që nuk na ka lënë neve vetë, domethënë të hulumtojmë për me zbulu hakun, për me njoft Allahun, ose për me ditë se si me adhuru Allahun. Allahu nuk na ka lënë neve ashtu të mundohemi edhe të hecim të humbur, domethënë mos dim se ka mu drejtu. Po na ka zbrit Kur'anin edhe Sunetin që sqaron Kur'anin. Edhe me këtë është largu paqartësia, është largu përçarja, edhe janë bashku muslimanët. Edhe Shejkh Salih, hafidhehuLlah, e përmend këtu, se ta dini se deri në kohë të afërt, në Qabe janë falë muslimanët 4 herë. Më thënë secili është falë me imamin e mëdhëbit vet. Edhe dikush është falë në fillim të kohës, dikush në mes, dikush në fund, sepse filan mëdhëbi mendon se më mirë është në fillim, tjetri mendon se është më mirë në fund. Edhe asnjëherë nuk është lidh Hanefia mas Shafiut ose Malikiu mas Hanbeliut, por secili me imamin e vet. Edhe kjo ka ndodhur për shkak se i ndjekin mëdhëbet, edhe i ndjekin mendimet e njerëzve. Edhe kanë përça edhe namazin, bile edhe xhuman, edhe kanë disa vene halat deri sot, çka edhe namazet edhe xhuman i falin 4 herë. Do të thonë veç e veç. Kush do vjen fillim, kush do në fund, do të thonë sipas mëdhëbit time. Edhe këtu e përmend Shejkh Salih, hafidhehuLlah, se mirësi e madhe Allahut ka qenë përmes kësaj thirrje Shejkh Muhammed ibn Abdul Wahhabit edhe të pasuesve të tij, njerëzit janë bashku edhe muslimanët janë bë ashtu si ka urdhëruar Allahu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu si janë qenë selefi, siç kanë qenë sahabët, që namazin e kanë falë 1 herë, jo 4 herë. Vetë ajo që do të thonë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam namazi është falë vetëm 1 herë, kuptohet se atë punë që e kanë bërë, edhe që e bojnë disa hala sot,
është batil. Edhe për shembull në disa vende ka xhami që janë me 4 mihrabe, që secili mëdhëb më fal te mihrabi i imamit vet. Edhe alhamdulillah thot Shejkh Salih se nën këtë shtet nën hijen e këtij davetit të bekuar jemi kthi, domethënë që si që kanë qenë selefi, me falë namazin ashtu të kanë falë selefi, edhe këtë çështje tjera, domethënë akidja e selefit edhe fiku gjithashtu sipas mëdhëbit të selefit. Allahu e di më së miri, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammed.